Komisioni Evropian ka propozuar një rritje të tarifave për grurin rus që hyn në tregun e përbashkët evropian. Masa do të aplikohet mbi drithërat, parat e vajit dhe produkteve derivate si vaji vegetal që e ka origjinën në Rusi dhe që shitet në çdo shtet antar të Bashkimit Evropian. Të njëjtat produkte që vijnë nga Bielorusia, një nga aleatët më të ngushtë të presidentit Putin, do të jenë gjithashtu subjekt i masave. Në bazë të propozimit, Bashkimi Evropian do të aplikojë një tarifë prej 95 eurosh për tonë për misrin dhe grurin rus. Një rritje kjo e fort krahasuar me tarifën zero që është në fuqi aktualisht. Produktet të tjera do të jenë subjekti një tarife në bazë të vlerës prej 50% për të përmbushur rritjen e pritshme. Shifrat janë projektuar të jenë të larta në mënyrë që të dekurajojnë bizneset të blejnë grurin rus, I cili vitin e kaluar arriti në 4.2 milion tonelata me vlerë 1.3 miliard euro, ndërsa Bielorusia shiti 610.000 tonelata me një vlerë prej 226 milion eurosh. Edhe pse kjo përbën një pjesë të vogël të importeve të Bashkimit Evropian, Komisioni vlerëson se Rusia, një nga prodhuesit më të mëdhenj agrikulturor në botë, ka kapacitete të mjaftueshme për t'i futur drithrat me kosto të ulët në Evropë dhe të shkaktoj trazira në treg, nëse Putin dëshiron ta bëjë.